është djegur kisha e satrivasit në dishnic të korqës. E ndërtuar tre vjetë më parë, mbi gërmadhët e një kishe shumë shekulore me fondet të vetë shatit, kjo kishë ishte dedikuar shenjtorve shën Damiani dhe shën Argjiri. Si pas policis është arritur në konkluzionin se djegja e kishës ka që në qëlimshme. Filimisht janë thyër gjamat e ndërtesës dhe është hedhur naftë brëndasaj e më pas është vën zjari. Policia ka ndaluar 63 vjeqarin Niko Shola, i cili dyshojë të keqen autori i kësaj djegje. Fshatarët e Dishnicës janë shprehur të indignuar për këtë akt, ndërsa mitropoliti dhe myftiu i Korçës e kanë dënuar këtë fenomen dhe kanë bërë thirrje për paqe dhe mirëkuptim mes njerëzve.